Jo, jo, hesh, amandamentet kushtetuese për vetim ku një në kuvend. Po. Dhe un po e marr përsipër me plëcu dëshirën e lavdimit, më shkru letra listës së lavdimit. Po zotoni se keni me ju drejtë. Ose ta një letër dërkoja, nëse kryet po një letër atëherë shumë keq që s'pas na dërgu letra më herë. Ajo është letra përfundon. Por që, domethënë çështja është që amandamentet kushtetuese për vetingun e kanë marrë dritën e gjelbër prej gjykatës kushtetuese. E kanë marrë dritën e gjelbër për gjykatës kushtetuese, janë në trajtim në kuvendin e Kosovës. Duhet më marr vesh me listën serbe. Ne kemi pasur përpjekje në vazhdimësi që takohemi me të gjitha partitë. Nuk kemi pasur mundësi që takohemi me listën serbe, mirë, po kjo nuk do të thotë që nuk do të ketë përpjekje të sërishme në raport me kërkesën tonë që të vinë dhe të votojnë për amandamentet kushtetuese për vetingun. Edhe kur do të amandamentet drejtu aty ne? Nuk mundem të them kur. Mrena nuk mund nuk natyrisht. Nuk mundem të them se kur, sigurisht që është shumë e rëndësishme, por ju e dini edhe siç e dihet unë që nuk është kjo punë çështje letrash. Kjo punë është që ata dojnë që me i shty për para ambicjet e tyne, kërkesat e tyne, dojnë ata pa full me ta. Po qështë se dim, se ata për ditë flasin. Për ditë flasin se qka dojnë, sepse flasin me zërin e vuqicit. Nëse dikush kishtë qenë pak maj paftyrë se une, kishtë tonë, Lejani, shefës grupit parlamentar mu koordinu me listën serbe, se këtë punë e bënë top, fash, nëse dikush kishtë qenë maj paftyrë, kishtë tonë dy gjera. Shumë e oltë. E dyta, e oltë. Kishtë thonë që nëse ata nuk e njojnë shtetin e Kosovës, vetëvendosja e shumë mirë kush ka bo pazare me Radio Iqiqin, kush ka bo pazare me listën serbe, kush i ka toleru të rejtë terroristat, kush ka toleru të rejtë terroristat, kush ka bashkëpunu me terroristat, kush i ka pritë në zyre terroristat, krejtë e dim, ajo nuk është Mimoza Kusari Lila. Mimoza Kusari Lila si gjojnë, sepse... Qysh? Si janë incizimi për këta? Qka ka aty në ato incizime? Qka ka inkriminuse në ato incizime? Jo, veç qa ka bisedu. Qka ka? Ka bisedu. Nuk ka bisedu. Qka ka inkriminuse? Lista serbe ka qenë kuvend, ti po më thu shkruj letra, kjo tha nëse kishit bo maherët lista serbe ju kishë votu, po sështë kështu? Sështë në është inkriminuse. E keni gabim, se lista serbe se pranon Republikën e Kosovës. Lista serbe nuk është subjekt politik normal. Nuk është subjekt politik, Radoj Qiqin terroristin ta ka pas në nënkryetar. Vestaruim partneritetin me ambasodën Amerikanë dhe po besoj që kemi me... Qka dole ta shtë ambasodë Amerikanë e këtu si s'pu marrë vesh? Kemi me regullu dhe që arë një listë serbe. Qka dole, ka kushtet për ambasodën Amerikanë? Edhe për IKD-n, komentet tona po i konfirmon Komisioni Venezia. Unë menoj që tu e përfaqësues i IKD-s, si të bosh përfaqësues i ambasadës amerikane, flasim edhe për ambasadën amerikane. Nuk është argument. Po si e tu i përfaqësues i IKD-s. Mora, besarujmë partneritetin, thash. E që më stani më së prengo, është për partneritetin. Ideja është që duhen presion edhe ka herë këta ndërkomtarët me qëtanë, e kanë fuqin me bo presion edhe të... Këtë kuptim.